Kanë dalë në një konferencë për media, ndjekim zotin Radoniqi. Me trupa zgjedhor nëpër komuna dhe institucione të ndryshme, me qëllim që të garantohet zbatimi i plotë i ligjit dhe rregullave zgjedhore në çdo hap të procesit. Në të gjitha ato rastet ku ka paqartësi ose problematika të ndryshme, KQZ është duke i trajtuar në kohë më shpejtësi dhe duke i dhënë zgjidhje. Duke u mbështetur në të dhënat preliminare që kemi marrë nga rreth 94% të vendvotimeve, numri i qytetarëve me të drejtë vote që kanë votuar deri në orën 15 është 510.525 votues, apo 25.21%, nga 2.025.105 votues. Deri në të njëjtën kohë, në zgjedhjen lokale të vitit 2021 kishin votuar 499.828 votues, apo 26.95% e votuesve, nga 1.875.428 votues. Të dhënat e detajuara për pjesëmarrjen e votuesve në çdo komunë dhe në çdo qendër votimi i gjeni në platformën e KQZ-s, të cilës mund t'i referoheni. Nëse ka ndonjë pyetje nga dikush? Nëse nuk ka, atëherë konferenca e 4 do të mbahet në orën 19:30, para kësaj konference në orën në platformën e KQZ-s do të përditësohen të dhënat nga pjesëmarrja e qytetarëve deri në votim deri në atë kohë. Faleminderit shumë. Kemi dëgjuar kështu edhe drejtuesin e KQZ-s, zotin Krishtin Radoniqi, i cili ka dhënë një konferencë për media ku lirika tregoi se sa është numri i daljes deri më tani. Deri në ora 15 ishte 25.21%, në ndërkohë që në krahasimin që e bëri Shkodran me vitin 2021, duket se është një përqindje pak më e vogël e daljes së qytetarëve deri tani, nëse e krahasojmë në kohë me zgjedhjet e para 4 vjetëve. Megjithatë, ka ende shumë kohë, është ora 3:40, 15:40, kështu që mund të dalin akoma qytetarët dhe ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës, në ndërkohë që në webfaqen e KQZ-s do të mund të shohim edhe pjesëmarrjen deri në ora 15. 25.30, do më thënë 512.000 qytetarë kanë dalë deri më tani për të votuar. Nëse mund ta shohim në Prishtinë, në kryeqendër, sa është pjesëmarrja aktualisht, nëse do ta shohim në Prishtinë, pra 65.638 qytetarë kanë votuar, 29.52%. Do më thonë, me gjitha të pjesëmarrja në disa komuna për duke që jetë goxha e lartë. Sigurisht, Shkodran, ka ende kohë, thash është 3:41 apo 15:41 ora, dhe kemi kohë që ende qytetarët të dalin dhe ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës, në ndërkohë që ata që kanë shfrytëzuar të drejtën e votës janë të updateuar, Shkodran, të përditësuar në webfaqen e KQZ-s, sipas komunave, gjithmonë po flasim për pjesëmarrje deri në ora 15. Sigurisht në komuna ka varion dalja në përqindje. 29.52 Prishtina. Po, ishte ndoshta më shumë të Shkodran, s'po di, hajde të shojmë. Kush po ul këtë përqindje në 25? Kjo është e befasire, që në poduje, për shembull 24.35. Bëmën e 28.1% është pjesëmarrja. Hajde të shohim Mitrovica, për shembull, sa kemi në Mitrovicë? Mitrovica e Jugut 25.86. Pra paka shumë Shkodran aty po del. Jemi në këto numra. Prishtina është shumë lartë. Veç Zveçani nëse ul. Zveçani është 49, fakt, pas ka dalje të madhe. Komunat e vogla kanë dalje më të madhe. Sa është Peja, për shembull, ose Zubin po tokë 49? Peja? Peja 22. Peja pas ka uljen më të vogël, siç po duket. Se Prishtina apo te 29. Prizrenin, a pam Prizrenin? Prizrenin të shohim? Prizreni 19.1%. Ja, kaloj, do me thonë. Uljen më të madhe, po më nej, dalja më vogël. Megjithatë, komunat më të vogla... Ose krahasohet me herën e kaluar, që në ka këtu. Komunat më të vogla, aty ku ka sigurisht edhe numër më të madh të banorëve të komunitetit, deri tash kanë daljen më të madhe. Prishtina është me një dalje interesante deri tash, po. Në ndërkohë që Peja, Prizreni nuk patën edhe... Sidomos Prizreni pati daljen më të vogël deri më tani, krahasuar me komuna tjera, teksa qendra tjetër e madhe po ashtu, Zërëgjashi, Gjilani 25%. Okej. Besojmë që... Ka ende ko, qytetarët e pas ditën e kanë përqefi, biletistar. Besoj që do ka pak aty ka ora fundit.